sfiduara në jetë. Unë jam nënë e dy vajzave dhe jam feministe. I mbroj interesat e femrave dhe gjitha këto punimet e femrave që i kom bo me qëllim me realizu një ekspozit. Edhe me dhuru punimet, mi shit në fakt punimet edhe me dhuru të mirat materiale që më nxjerrën për punimeve, me dhonë për femrat vetushqyse, për nënat vetushqyse edhe të mbjetume për i dhunës në familje. Përderisa letërsia shprehet përmes fjalëve, muzika përmes tingullit, ky art i veçantë vjen përmes formave të arritura me një tel, gosht dhe drumë.